shumë bukur koka. Atraktiv. Ky liçeni i Vasilievës. Të në vizitum, në qenë e Vasilevës me këta shokët. E e tjeve. Liçeni Vasilevës, koka shumë i bukur, edhe atraktiv për vizitë. Këto dhe gjinën peshkatarë, duke peshku. Ska i pra Google, a? Tu, ka ma gjithë gjobë, a? I po për qasë mu më nalën dojë. I. Ku me dalë e këtu natë? Pëllo njerë? Pa muaj të burra! Pa dalë dalë! A i njërë sini? A e lotja, pa punë pa pushona? Pa qëmë që të imi ardhen në këtë varë licenin e Vasilevës, si licen shumë i bukur kë, shumë i bukur. Me të anash mija dhe të mse ka pak sa, me të rinja po mirë dhe dhe disomni. Ju sini, a i një mirë. Mirë, mirë. Si po kalani këtu? Po kaluim, në ardhëm dhe na pak. Po kështu, e vratë e shetitje pak. Ja vlenë me vizitu këtë venë. Po shumë i bukur qenë ka. I bukur shumë është, shumë i bukur. Ju i një mirë, si i një ka patëm juve. Ka Malisheva të rej. Ja, po muna Malisheva, sa ju përshëndesi Malisheva i një konë gjithë morë. Gjithashtu. Vitrëm do. Nuk të nëpi, se gjëtarë të venin që jamë. Shë të ati ikëve. Gjërë më këtë. Pasta, pasta, halo. Po se në brudhe që ta shërejtori kanë prungë të pijoshtë. Në kore, kore lujë që ka. Shutë Po për dhe mund. Që që u këthy kënej? Ka mirë, a zdi që a... E këthej kënej pasha... A di ku shkën? Këtë për Itali shkën?
E kthej. Se ka keni shku? Që ka kthej, knej për Itali, shkën, drejt.